Adrian Menos for the drop of Luis Venezigo to show him. Shove Banushin. Maneuver by some let. Schumer, Manushi, Manushi, David Bourne, Traganj, goal, the Traganj, goal, the Traganj, goal, the Traganj, goal, the Traganj, Manushi, bravo, Manushi, goal, the Traganj, Manushi, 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 goal, the Traganj. Manushi, bro. Kaç më gol në zhatin, bro. Gol edhe tre kanç. Manushi është në autori i golit, bro, të këti takimi. Ball për ball me portierin Vata. Manushi. Manushi. Dedit bord. Shtyl! O, qëfar ka bërë Manushi sët? Qëfar ka bërë Manushi sët? O, qëfar ka bërë Manushi sët? Shtyl e Manushit. Shtyllë e Banushit, bravo. Me minë të fushë Banushit.